Dhe për mëndje pak më parë ditët e parë të dëtorit, me gjitha të për të bërë një parashikim pak më afatgjatë edhe pse është paraprak. Pjesa e mbetur e vjeshtës edhe dimri. Do të kemi një vjesht tipik e vjesht dhe një dimër tipik dimër. Okej. Okay. Është vërtet parashikim paraprak, po paraprakisht na ka funksionuar në të gjitha herë që ne kemi ofruar për shikuesit e A2 CNN. Thamë që ditët e fundit shtatorit sjellin temperatura të larta, i kemi të larta 28, 29 apo 30 gradë janë temperatura të larta. Ka të shkëputin traditore të suhive që për shkak të prezencës së shumë rreshjeve do të ketë një rënje të temperaturave me 4 apo 5 gradë, është krita fat shkurtër dhe sërish pas kalimit të suhive rikthehet moti me diell, mëngjesi më të freskëta nga këto çfarë ne po përjetojmë, mëngjesi më të freskëta, por mesdita më të nxehta. Situatë kjo që na shoqëron të paktën, do thosha, nga data pas datës 27-28 dhe në ditët e para të tetorit. Ne kemi thënë dhe më herët që sikundër kanë qenë 4 apo 5 vitet e fundit, edhe viti 2024, pa tjetër do të rënditet në mos rënditet i pari më i nxehti do rënditet në 4 apo 5 vitet më të nxehta. Dhe në fakt, pritet që të thyhet rekordi dhe ai limiti kufiri pragu i marrëveshjes së Parisit 1.5 gradë mbi mesatarin globale shumë vjeçare të periudhës para 90-s. Dhe në fakt, unë besoj fort që kjo do të ndodhë. Jemi në fazën tranzitore. El Niño u dorëzua me 10 ditën e parë të gushtit, edhe pse për inerci pas gushtit ne patëm disa ditë që ishin të nxehta me 37-38, por edhe 10 ditën e parë të gushtit ne kemi patur prezencën e efektit El Niño i cili jep në Europë, kryesisht në ato jugore, mot shumë të nxehtë. Është dorëzuar El Niño, jemi në fazën tranzitore. Parashikimet e qendrave të specializuara, kryesisht qendra që merr me parashikimet e me parashikimin e gjendjes oqeanike, sepse është oqeani ai që prodhon El Niño dhe La Niña, të gjitha konkludojnë në një fakt që me 60% mundësi nga fundi i këtij viti aktivizohet La Niña. Pra, La Niña do të aktivizohet, jemi ende në fazën tranzitore, do të aktivizohet La Niña nga fundi i vitit. Çfarë do thotë kjo? La Niña sjell të kundërtin e El Niños, pra të ftohtin. Nëse ky parashikim realizohet, do thotë që ne nuk do kemi një dimër të ashpër. Çfarë do thotë tjetër në gjuhën tonë teknike? Kjo përkthehet në një vjesht me prezencë rreshjeve sepse jemi në fazën tranzitore nga i nxehti tek i ftohti. Dhe pritet që efekti i mirëfillt i La Niños, pra i ftohti, ta presim nga shkurti ose për të shkurtit. Dakor. Do një dimër, pjesa më e madhe e dimrit jetë e butë dhe, po, e butë dhe ngrot dhe pjesa më e ashpër e dimrit sikundër e kemi parë.